Përshëndetje, përshëndetje, mirë se keni ardhur në Fun Day. Është takimi tjetër, takimi radhës tani më, po kam përshtypjen e këndshëm dhe veror. Në fakt, më vonë do fillojmë ato puntata speciale të verës, po nuk do kemi pishin, shezlon edhe peshqir këtu, sa atë shpërqendrohemi dhe s'ma domunë që ka mendjen njëri në punë. Siç mund ndodh tani në këto ditët ku jemi këtu në prag të pushimeve, gjithë po mendojmë për pushimet, ku në fakt duhet të jetë një periudhë ku ti edhe duhet të mendosh për shtatorin, kështu që nuk dim se si ta ndaj mendjen, edhe ka qenë gjithmonë kështu një pyetje që ja bëja unë vetes që fundi i sezonit është për të menduar për sezonin tjetër apo është për të menduar për pushimet. Edhe mund mos thjesht dhe kaq e karikuar për ide dhe mendime. Gjithsesi, e rëndësishme është të gjeni faktor edhe ngacmime interesante që ju bëjnë të shihni gjërat me pozitivitet, që mos lodheni as nga vapa, as nga trafiku, as nga asgjë tjetër që e bën Tiranën tonë pak më të vështirë. Edhe të ndiqni fundi. Edhe kjo besoj është një mënyrë interesante për të freskuar, ku më mirë se ta trini komod dhe këndshëm në shtëpi. Se kudo që mund të udhtojmë, e të shkojmë me tire tire, jo më kot amerikanët tonë home sweet home, atë ëmbëlsinë që t'jep shtëpia, nuk t'jep as një vend tjetër. Dhe kam përshtypjen që mund të udhtojmë në vende të ndryshme, në hotele të qëndrojmë në hotela apo të bëjmë booking në vila, nga më të shtrenjta dhe të bukura dhe luksoze, po kur kthehesh në shtëpi se çka një lezet ajo shtëpia jote sa hap derën dhe kam përshtypjen që ju ndodh gjithë. Kështu që janë dy në një këto benefitet e kësaj që po flas. Një është të shohësh Fun Day e të freskohesh me një sër informacionesh dhe muzikë që sjellim. Dhe e dyta të rish në shtëpinë tënde, më rehat se kur më parë dhe kjo është edhe freskët mbi gjitha. Kështu që ndisni kondicionerin edhe ndisni Fun Day tani edhe në 2 orët në vim, ku kemi shumë gjëra interesante për t'i përcjellë, ku në fakt sot ishte një ditë edhe e te i mbushur me ditëlindje, të paktën nëse flasim për Hollywoodin, se në Shqipëri vetëm lajm që mund të lexojmë lart të poshtë është ai ditëlindje sa afër ditës, e cila akoma nuk i ka ardhur ditëlindja, ama surprizat dhe dhuratat kanë filluar që sot, kështu që përgatituni për se pritet të kemi një sak ditëlindje për afër ditën që fillon sot dhe nuk e dim se kur do të mbarojë, duke marrë parasysh se si njerëzit kanë vendosur ta nisin ta surprizojnë afër ditën që prej ditës së sotme, është një nga ato ditëlindje që ne edhe mund ta kemi zili dhe do dorim të ishim në vendin e saj. Kështu që unë ju uroj të gjithëve që keni një fest speciale sot, nëse feston një personi juaj i zemrës, një familjar apo keni një arsye tjetër për të festuar e për të ndjerë të lumtur, jemi edhe ne me gëzimin tuaj dhe urojmë që këto gëzime të shmohen dhe shtohen gjithmonë më shumë. Vin Diesel feston sot. Në fakt pritet të vi Fast and Furious në kinema, po të shkosh në Cineplex do shohësh se unë momenti im i preferuar kur shkoj në kinema është dua gjithmonë të jem shpejt herët për të parë trailer. Unë vdes për atë momentin kur shoh trailerat e filmave që pritet të vinë dhe i përjetoj kështu a thua se jam me të vërtet në film. Për të mos thënë që pëlqen më shumë se sa filmi në shumicën e rasteve. Vin Diesel feston 52 vjetorin sot. Nuk e imagjinojmë dot pa Fast and Furious apo dhe Anna Sieltas. Priyanka Chopra, edhe pse është shquar vite më parë, është shpallur si më e bukur në botë. Pastaj ka një karrierë të mirëfill si aktore, po mund të themi që kulmi i famës dhe popularitetit të saj erdhi pas martesës me Nick Jonas, sepse është komentuar për një sër gjërash edhe për diferencën e moshë që kanë, jo po kanë bërë një 800 dasma këto, etj. Është në kulmin e saj, në fokusin tmerrësisht të madh të medjave, kështu që unë me zipres të shoh se çfarë dhurate i ka bërë Nick Jonas. Do thënë ju pse, se Nick Jonas arriti të ishte i pari me këngën Sucker në Billboard dhe i bëri dhuratë nuses një super makinë që nuk e di se çfarë emri kishte makina tani. Ne nuk besoj që e kam ditur ndonjëherë. Edhe imagjino çfarë dhuratë do të bëj për ditëlindje. Kështu që jam shumë, po shumë kurioze për këtë çështje. Priyanka feston
37 vjetorin sot, për të shkuar tek një tjetër aktore që më shumë ti e kemi njohur tek Bad Moms apo When in Rome, Kristen Bell, që këto janë disa filma me të cilën është bërë e njohur, është në prag të 40 vjetorit, sepse këtë vit feston 39 vite. Kështu që mos harroni të uroni njerëzit tuaj të zemrës, të shfrytëzoni mbi gjitha nëse janë të rinj, t'ju tregoni youth, sepse nuk ju keni dhënë një dhuratë, por ju keni dhënë shumë dhurata apo i keni dhënë mundësinë për të marrë dhurata çdo ditë. Kështu që bëni më që tash përndani këtë virusin e lumtur që quhet youth up tek të gjithë miqtë tuaj, tek të gjithë të rinj për t'ju dhënë një shansë, një mundësi që ta përjetojnë këtë periudhë po aq unike saç është në të vërtetë. Kështu që me youth up ti mund të fitosh gjithmonë sa herë futesh në këtë aplikacion, duke shpërndar kodin tënd personal që e përvetëson momentin që bësh pjesë e Youth Up, duke shpërndar tek miqtë tu, mund të fitosh deri në 199 GB bonus. Kështu që je me fat nëse je youth. Kjo është pak por e sigurt. Sot në vim do të sjellim përveç muzikës që nuk mungon kur, do të kemi një artikull ku zbulojmë 7 fakte të pazakonta që nuk i dinim për shumë personazhe të njohur, duke përfshirë edhe Barack Obama që ka gjithmonë interes për këtë të fundit. Do flasim pak për modën e puplave, se kanë flasur pupla gjithandaj do veshjet me pupla, kush janë vajzat shqiptare që e kanë aplikuar këtë trendin e puplave. Do flasim për 5 të famshëm të cilët nuk e kanë përfunduar shkollën e mesme. Unë kam shumë kuriozitet për ta ditë se kush janë këto personazhe. Edhe një çik fare për të ardhmen. Kjo është pyetja që kemi në live.al në Instagram, ku ju mund të na ndiqni tani. Kënga që praktikisht i serviri botës, një ndër modelet më të komentuara që më shumë është zhveshur se sa veshur, është Blurred Line nga Robin Thicke, ku vëmendjen 90% të rasteve e mori Emilia Tajovska, që prej daljes në këtë produksion muzikor, kanë nënshkruar njësër kontratër sërëndësish me modelingu, mode, kopertina, e të tjerë të tjerë. Ne sjellim tani është Robin Thicke edhe Pharrell edhe T.Y. me një këngë që aso kohë ka bërë namin. Okay, nga këto rastet që ne kemi qef të diskutojmë, fakt, gjithmonë ka qenë përfolur lidhja e Fatmir Sembeliut dhe Angelina Adrgjone, ka qenë një çift shumë simpatik, të cilët shpeshherë është komentuar ndarja e këtyre të fundit, edhe pse në çdo dalje publike, si nga njëra anë nga ana tjetër, kanë folur gjithmonë me fjalë edhe me konotacion pozitiv ndaj njëri tjetrit, duke treguar që ne kemi mbetur miq paçka se një marrëdhënie dashurie ka përfunduar e gjatë me sa mbajmë mundun. Edhe kështu që gjëja më normale në botë është që të frekuentojmë festat dhe njëri tjetrit. Sikundër ka ndodhur edhe për pjesë ndërmuese të tonën është një çështje seriozisht. Në fakt ka qenë Angelina e cila ka shkuar në festën që kanë përgatitur për mbesën e Fatmir Sembeliut, edhe duke parë foto të tilla gjatë momenteve të festës, gjithë janë surprizuar me prezencën e Angelinës në ditëlindjen e mbesës së ish të dashur, kur e mendon mirë se na duken një çik kështu si absurde të tilla gjëra. Ndërkohë, tjetër është Enca, e cila pritet të sjellë një produksion që do të jetë pak eksplicit nësa kemi parë nga ato përshkrimet dhe postimet e shkurtra në Instagramin e saj. Për xhelozi është e gjithë kënga, edhe pse do ta kemi shumë mendjen te klipi më shumë se te kënga, jam e sigurt me aq sa kemi parë. Teksa ka postuar një pjesë të shkurtër të këngës, ka tërhequr vëmendjen e një artistje të famshme botërore, cilën shumë vajza të paktën e kanë edhe si inspirim, ka qenë e tëra dhe e bëra Steph London, e cila i ka komentuar me disa emoji me sytë zemra, dhe sigurisht ja këthen edhe Enca komentin, kështu që kjo është big deal, ja ku e këshin edhe komentin në rrasë e nuk në besoni. Edhe pse jemi pak largë nga kënga magjike, ka gjithmonë vëmendje të madhe se kush do ta prezantoj, kush do t'jetë gjyri, kush janë artistët që marrin pjesë të vit, etj. Dhe në një moment menduam se u shua një kureshtje, u shua i misteri se kush është pjesë e jurisë, kush është antare jurie, dhe u fol që do t'jetë pjesë e jurisë artistëve të rinj, do t'ishtë Arben Skënderi, Armen Xhepagjiç, Jonida Maliqi, Enkel Demi dhe Darina Buzi. Mirë po Dalina ka reaguar së fundme ku shkruan që njerës nuk jam tek juria këngës magjike, Sjani për media thotë nuk jam në jurinë e këngës magjike, gjithmonë është kënaqësi të bashkëpunoj me artistin, por prapa skenë jo përballë saj. Paqe Dalina shkruan. Sepse në fakt lajmi ishte kudo dhe ishte marrë kështu si fakt i kryer, po ta mendosh. Genta i Smiley ka bërë një ndryshim. Vera është periudha e ndryshimeve me sa duket. Dhe kështu na është paraqitur Genta në një foto në Instagram që ka përshtypjen shumë për jush edhe mund të mos e keni njohur fare. Unë mendoj që është pjesë do të jetë në një skenë në një videoklip që pritet të sjell tani në verë.
nuk mendoj që ka, mund të ketë rezikuar kaq shumë ta ke ndryshuar kështu në mënyrë rrinjësore ngjyrën e flokëve, po edhe mund të ndodhë duke marrë parasysh që Geta është nga këto artistë të çmendura që guxon dhe bën gjërat ashtu siç ja thot mendja e saj. Gjithsesi ne presim të shohim më shumë nga pamja e re Geta Ismailit, që në dukje është goxha verore. Do të shkojmë tek Ledri. Teorikisht kjo është kënga e tij e fundit, për më të mirën e ka, kështu që ndjek. Okej, do flasim për të ardhmen. Në fakt, mua më zhdukur gjithmonë kështu si e panevojshme kë fiksimi për të zbuluar se çdo ndodhë në të ardhmen e tjere tjere. Nuk më përqim fare këto planet edhe parashikimet e këtile. Gjithësi, duke qënë se kjo ka qenë java e pyetjeve futuriste që kemi bërë në InLife.pl, hajta provojme edhe sot. Nëse do të mund të zbuloni ditë shka nga ardhmja juaj, për qëfar do t'ishtë kurios? Do t'i që mu duke që i intriguë se mua si pyetje kjo, e gjeni, keni kohë të përgjigjeni dhe në fund të Fun Day, sepse do t'i rikthemi sërish komenteve apo përgjigjeve tuaja në InLife.pl, në Instastory dhe në InTheVoldBenja, gjithashtu në Instastory me një swipe, kështu që jepni përgjigjet, duam të dim, çfarë do doni të zbulonit në lidhje me të ardhmen tuaj. Ama vetëm një gjë, se mos na bëni një super listë, aty nuk lejojnë nga shumë gjëra, është ky është element përrallash alla Aladdin, ky që po flasim tani. Ku jemi, e gjeta. Thot, Delvina, sa fëmijë do kem? Po varet sa do ndash mendja ti Delvina. Rina thot gjithçka që do më ndodh dhe kur do bëhem prezantuese se plasa, thot Rina. Leja thot me kë do martohem, profesionin, fëmijë dua ti shoh, si do vdes një. Nuk mendoj që është interesante të dish se si do vdesë, se ne kemi këto fiksime që na kruhet dora dhe themi do marr lek, kur do t'i marr këto lekët, jo më të dish se si do vdesësh. Elona thot ku do jetoj? Meri thot sa vjeç do vdisja unë dhe familjarët e mi? Po ç'keni morë këto kuriozitete të frikshme për të ardhmen? Negi thot se çfarë do të ndodhë më vonë me mua? Erioni thot dua të shoh karrierën dhe suksesin sa do me eci. Majlina thot ndoshta dua të di vetëm a jam ende gjallë pas kësaj shëndetin dua të di. Femër me cilën do shpenzoj jetën, thot Albani. Ja një shumë romantik më në fund në komente. Jori thot të zbuloj se çfar jam e aftë të bëj dhe sa guxim mund të kem në jetë për atë që dua të bëj. Sa do jetoja, thot Era. Unë kam frikë të zbuloj këtë gjëra, të them të drejtën. Madje unë shoh në një artikull që flet për vdekjen dhe kështu dhe nuk dua të hap pa çka kuriozitetit që të madh që mund të kem, jo më të zbuloj gjëra të tilla. Unë sot në mëngjes, rastësisht kur ula në zyrë në kompjuter, po dëgjoja, më doli Jennifer Lopez e 2010-s, a 2011-s, dhe kështu papritur, po dëgjoja Love Don't Cost a Thing, edhe kuptova ose sa e bukur është një femër kur është e thjeshtë, është tmerrsisht e bukur, kështu që provojni edhe ju këtë që bënte dikur Jennifer Lopez, me një këngë shumë të famshme të asaj periudhe, edhe me një dukje gjithashtu që i reziston çdo periudhe dhe çdo kohë, sepse nuk ka shkuar pas trendeve, po ishte tamam ajo, krejt e pastër dhe e bukur, ne e sillim tani. You were the light for me to find my truth. I just wanna say thank you. Okej, tani shkojmë tek ai trendi i puplave. Nëse nuk e veshur pupla në këtë periudhë, ka qenë komplet jashtë mode. Në fakt, ndodh shpeshherë të inspirohemi nga personazhe të famshëm, shohim daljet e tyre publike apo fotot që postojnë në Instagram dhe themi, "I bukur ky kombinim, më pëlqen kjo aty aty." Po kur vjen, o janë të gjithë me neon, o janë të gjithë me syze futuriste, o janë të gjithë me ato atletet kështu këpucët e gjyshit të quajtën, diçka e tillë, Grand Pa sneakers, ose janë të gjithë me pupla, kështu që nuk e di si do e përballoni. Unë kam edhe alergji për shkak të shkundesh pak jashtikun dhe të fryturojnë ca nga ato fije, unë kam alergji dhe filloj të shtiti diku te 25 herë, apo puplat i kam të merr alergji, kështu që ky është trendi që nuk do ta aplikoja kurrë në jetë, pa çka se kur e shoh Elva në gjata etj etj, më duket ekstrem bukur. Kështu që kush janë personazhet e famshëm shqiptar që kanë një çik pupla këtë ende? Ne ndjekim. Instagrami është vendlindja e lloj-lloj trendeve të çuditshme, veçanërisht atyre të bukurisë. Pikërisht në këtë rrjet social ti arrin të njoftohesh për tendencat më të fundit të modës dhe është një burim frymëzimi se çfarë të veshësh. Mjafton të bësh një scroll vetëm disa minuta në Instagram dhe të vizitosh profilin e vajzave tona të famshme, do kuptosh që trendi që po shohim kudo kohët e fundit është trendi puplave, një trend që i përket viteve 90.
Me sa duket, puplet janë kryefjela e modës për momentin. Puplet tani janë prafu kudo, në fustane, funde, bluza e të tjerë. Ky lloj detaji i shton më shumë elegancë i jeshi një veshjeje. Elvana Gjata u shfaq me pupla në koncertin e saj të fundit që u mbajt në kryeqytet ditën e hënë. E gjitha me të bardha, Elvana e kalli krejt me këtë fustan me pupla. Në të njëjtin koncert ishte edhe këngëtare e njohur Kida, e cila në veshjen e saj kishte prezencë të trendit më të përfolur të momentit. Me pupla roz u shfaq edhe Rai Strefi në koncertin që u mbajt në sheshin Nën Tereza në Tiranë, ku performoi bashkë me motrën e saj. Nora i Strefi duket kaq sensuale me këtë veshje me pupla. Blogeria e njohur Lori Hoxha me pupla roz ishte veshur në ditëlindjen e kunatit të saj Ledion Liço dhe dukej si një Barbie e vërtet. Në klipin e këngës së fundit të saj, të titulluar Caliente, Tajna u shfaq me pupla. Këngëtarja e njohur shqiptare me famë ndërkombëtare Dua Lipa është veshur më herët me pupla të kuqe nga koka e këmbën në Anfar 2019. Ndërkohë që këngëtarja e njohur Beatrix Ramosa është shfaqur më herët me pupla të bardha në kopertinën e revistës Tisposi, që në dhjetor, pra në periudhën e festave. Tani do të prezantojmë një këngë të një vajze që e kemi shumë gjanë edhe shpeshherë e kemi patur edhe këtu në Fun Day. Në fakt, është një personazh shumë karizmatik, është e vërtet, të bën për të qeshur, po të bën edhe për të qarë me këngët që bën dhe gjithmonë i ka këto tekstet shumë të ndjera. Në fakt, Fifi ka qenë pjesë një kompetitioni muzikor, po le të themi që suksesi në madh apo njerëzit nuk e filluan ta dashuronin aty, po filluan ta dashuronin kur kuptuan në të vërtetë kush ishte ajo çfarë dinte të bënte më mirë. Fifi ishte të jepte zemrën në rreshtat e një këngë dhe këtë tamam ka bërë. Vitin e shkuar ka qenë super sukses, mos më sakt dy daljet e saj të fundit kënga magjike që njëra më mirë se tjetra, që me produksionin Single Jour apo me Psikopatia jote, këngë shumë e falshme me MC Kreshën, domethënë nuk kishe vend që nuk e dëgjoje apo njerëz që edhe mund të qanin me këngët e Fifit. Për këtë dhe shumë arsye të tjera të gjithë e duan, edhe për vetë faktin se është shumë e vërtet në daljet e saj publike. Dhe Fifi është nga këto artiste që ka kontribuar në suksesin e shumë këngëtarëve të tjerë duke marrë pjesë në krijimin e produksioneve muzikore. Pak kohë më herët solli këngën një remake të këngës së famshme me Zogo, të cilën xhiroi më tek sheshi i Skënderbej, ndërkohë tani vjen krejt ndryshe nga produksioni paraardhës. Tani vjen sikur e ke marr Fifi nga mesi i Indis edhe solli të këndonte indiane. Ky është titulli i këngës. Madje u diskutua shumë për ndryshimin që bëri në look, se e pam bjonde dhe thanë çuçi u bë Fifi bjonde, por e gjitha ishte në kuadër të një projekti muzikor, që me sa duket ka shkuar shumë mirë deri më tani. Jam shumë i sigurt që Fifi nuk do ndalojë me kaq të këto produksione të tjera përgjatë verës, cilët ne mezi po i presim. Në ndërkohë, sillim këngën e saj më të fundit, një propozim i ri muzikor, cilin pa diskutim mund ta votoni në intv.pk/top10 për ta bërë pjesë të 10 këngëve më të mira shqiptare që vinë të premten këtu në Fun Day. Ndërkohë, ndjekim Fifin. Çifti më i komentuar pa diskutim është Meghan Markle dhe Prince Harry, po me sa duket jo gjithmonë është ide e mirë apo shkëndshëm apo të paktën protagonistët e shijojnë faktin që gjithandaj flitet për ta dhe unë mendoj që nëse do flitej mirë, po edhe mund ta shijonin, po problemi është që nuk është se po flitet aq mirë për Meghan Markle dhe për Prince Harry. Një pjesë e atyre që komentojnë mendoj janë një çik racist dhe shohin me lup çdo lloj veprimi që mund të bëjë Meghan Markle. Një pjesë tjetër flasin gjithmonë për thyrjen e protokollit që bëjnë shpeshherë, etj. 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 Do të thonë janë gjithmonë në fokusin e medias duke i kritikuar çiftin në fjalë. Me sa duket kjo ka bëj apo edhe fakti që së fundi flitet që raporti midis çiftit Meghan Markle dhe Prince Harry nuk është kaq i mirë me Kate Middleton edhe Prince William. Kjo dhe shumë faktorë të tjerë, me sa duket ka bërë që çiftit mos jetë duke përjetuar një periudhë shumë të mirë, Meghan është shumë në stres, një edhe Prince Harry, dhe i gjithë konteksti në fjalë ka bërë që çiftit të drejtohet një psikologje
për të shpëtuar marrëdhënien e tyre. Tani që janë martuar, nuk besoj që ka vend për të bërë ndarje dhe break në pallatin mbretëror, sa dim çka ndodhi nga historitë e mëparshme. Gjithsesi, mendohet që janë në terapi tani më për të sistemuar situatën e tyre mbi gjitha shëndetin mendor. Në shënjestrën e fansave dhe ndjekësive ka qenë edhe Rihanna kohët e fundit, ndodhë rallë herë që fansët e sajtë revoltojnë, po më sakt janë mësuar që Rihanna ashtu është, edhe ndonjë herë të pronë ma të çfarë thotë dhe bënë, po për këtë arsye duan se në thelbë është e vërtet bënë, sa duket ky nuk është rasti ku fansat i tregojnë dashuri, ato janë revoltuar ndaj tyre duke e quajtur raciste. Arsye është kjo, tek Harper's Bazaar China, e kanë bërë si aziatike, me look, me veshje etj. Dhe shumë prej komentuesve, në fakt stafin e revistës, e kanë konsideruar si një vendim të gabuar këtë që kanë marrë, përveç faktin duke shkruar që Rihanna ky është komplet raciste e gjithë situata, sepse nuk mund të vishet edhe të sillet sikur e njeh kulturën aziatike, ku ndërkohë nuk e njeh, mund të kishte marrë një artist aziatik për të përfaqësuar një kopertinë të tillë etj. Dhe shumë janë kapur me këtë çështjen. Ndërkohë Irina Shayk, pas ndarjes së bujshme dhe shumë të famshme me Bradley Cooper, është fotografuar me një mashkull tjetër. Dhe është bërë nami mashkulli misterioz etj. Ndërkohë, ky mashkull, me sa di unë, është i martuar me partnerin e tij dhe është Alex Maxwell, që është drejtori artistik i revistës Vogue. Kohët e fundit, më duket, është për Vogue British. Kohët e fundit Irina Shayk është në çdo Vogue të mundshme, me sa duket do të jetë edhe tek Vogue British. Janë miq shumë të mirë, kështu që sigurisht po komentojnë për kopertinën që pritet të kenë së bashku, asgjë më shumë. Kështu që është deklaruar që janë thjesht miq, po thjesht ky është mashkulli i parë që dhe me ku pa Irina Shayk pas Bradley Cooper. Katy Perry ka folur për sherrin më të famshëm në histori, që nuk e kuptuam si filloi, si mbaroi. Në fakt ajo ka treguar se si vendosën goca të bëjnë paqe, po flas për Katy Perry dhe Taylor Swift, dhe krejt normal ka thënë, i qa unë që në një fest përbashkët, me miqtë përbashkët, shkova drejt Taylor Swift dhe i thash të kërkoj shumë falje, duaj që të bëjmë shoqe, kam menduar që ne mund të, në të ardhmen mund të jemi shoqe, kështu që të kam shumë gjanë, etj. Atë u përqafuan, ishte ai përqafimi i paqes dhe lumturisë, etj. Dhe gocat janë shoqe tani. Dhe këto janë shembuj që duhet i... Këto janë nga ato gjëra që duhet i bëni ju në shtëpinë tuaj. Apo me shoqërinë tuaj. Do të shkojmë tani tek e fundit nga Taylor Swift. Mirë, unë thash edhe në hyrje të emisionin që do zbulojmë disa fakte shumë interesante për shumë personazhe që jam e sigurt nuk i dinit. Dhe unë kur po i lexoja sot, thoja wow, apo habitesha domethënë pas çdo detaje që po lexoja për personazhet, si janë nga këto personazhet big deal kur e mendon. Në fakt janë fakte të pazbuluar më parë, po kur u zbuluan, morën dhen. Kjo është shumë e sigurt. I pari është Elvis Presley. Nuk e di nëse kishit dëgjuar ndonjëherë, po të afërmit e Elvis Presley janë ish presidenti Abraham Lincoln edhe Jimmy Carter. Do me thënë, hajde aristokrat, hajde si familje. E dyta ka bëjnë me Taylor Swift, që shohim dhe në foto. Kur këngëtarja ka qenë e vogël, ka rrëfyer që ka jetuar në një ferm ku mbyllnin pemë posaçërisht për festën e Krishtlindjeve. Kështu që ato këngët me motivacion e festash që bën, kuptohet nga e ka marrë frymëzimin. Sophie Turner, ose Sansa Stark e Game of Thrones, ka një aftësi të paparë për të bërë beatbox, si quhet ajo, që në fakt e ka dhe Cara Delevingne, shumë personazhe kanë surprizuar nëpër intervista me këtë. Barack Obama, këtë e dija unë, është shumë fans i sagës Harry Potter, ka lexuar çdo vëllim të filmit dhe ka treguar këtë, dhe shumë nga fansat e Harry Potter janë ndjerë mirë në lidhje me këtë fakt. Ndërkohë, sa i takon David Bowie, ekziston një Mary Mang, e cila ka marrë emrin e këngëtarit të famshëm, dhe sigurisht dhe Mary Mang është për super mega i famshëm. Dwayne Johnson, nëna e tij ka qenë ndër të parat femra që ka promovuar sportin e mundjes. Kështu që tani e kuptuam se kujt i ka ngjarë Dwayne Johnson. Dhe fundit fare është shumë interesant lidhje me Leonardo DiCaprio. Sigurisht që gjithmonë na tingëllon si i ngjashëm emri Leonardo DiCaprio me Leonardo Da Vinci, po nuk dini arsyen. E ka quajtur mamaja e tij kështu, sepse në momentin që ka ndier shkelmin e parë nga Leo DiCaprio kur Leo ishte në barkun e mamit, ka qenë duke parë një pikturë të Leonardo da Vinci. Për këtë arsye ka quajtur Leonardo. Dhe më duk shumë e bukur, shumë vdes për këto rastet ku emri i një personi caktuar mbar një histori caktuar. Dhe sidomos kjo e Leonardo DiCaprio, domethënë është një alamet histori kur e mendon. Do të shkojmë tek Jonas Brothers me produksionin e tyre të fundit,
Kënga që i riktheu në tregun muzikor, ku në video janë edhe tre bashkëshortet për kacet dhe çunave, dhe që prej këtij momenti çdo gjë për u shkon vaj. Okej, okay, do vazhdojmë me ato përgjigjet futuriste, po që shpresoj që tani mos jenë më kaq të frikshme sa në pjesën e parë, po flisnim për atë çfarë do doni të zbulonit në lidhje me të ardhmen tuaj, nëse keni ndonjë kuriozitet për të ardhmen që është praktikisht e paparashikueshme, kështu që ne do donim ta dinim se për çfarë jeni realisht kurioze, nëse do mund të zbulonit një detaj nga ardhmja juaj, cili do të ishte ai? Përgjigjet i kemi marrë nga InLife Fikal në Insta Story ku na keni shkruar. Kështu që e nisim me Rean, që thotë të shihja, a do dështoja apo jo? Nora thotë do jemi sukseshme vallë. Moni thotë se di, dua çdo gjë të vi si të vi, nuk dua të di çdo ndodh me mua, jam dakord me ty. Fiona thotë të shoh sa e lumtur do jem, po në vend që ta shohësh ti mund të përpiqesh ta bësh veten të lumtur. Geni thotë a do bëj zgjidhjet e duhura në jetë këtë kamerë. Po po s'bëre një zgjidhje të duhur, do bësh tjetrën të duhur. Nga zgjidhja e gabuar do mësosh se kush është zgjidhja e duhur, kështu që mos e vrit mendjen. Ndoshta ku do jetoja thotë Nisa, se sa e lumtur do jem thotë dikush tjetër. Ester thotë a do kem lek. Melinda thotë a do isha rehat apo jo? Po dhe kjo është dorën tënde. Rinor thotë me kë do martohesh? Jam shumë kurioz. Rëndsi është, rëndsi ka që pas ke mendje për të martuar. Ana thotë me kë do martohesh? Ira thotë a do jemi lumtur? Klajdi thotë a do jemi pasur vallë? Era thotë ku do jemi pas 10 vitesh? Dhe Esiona a do bëjnë zgjedhjet në tetor apo jo? Ne hape prapë të mua peti në zhjetë me ndova si ishim një shesh pushima aktualisht se t'kemi dëgjuar që vërdal me të duket. Nuk mund të mbyllet fan day pa dëgjuar njëherë drejt, kështu që për gjithë adhuruesit e ti do e sillim tani. Ok, gati për të bërë të përshëndetjen e fundit sa i takon kësaj dite. Në fakt, ne do takohemi sërish të nesër për të cilë akoma më shumë gjëra interesante, po me gjitha për të cilë dhe energji të mirë, se kjo është një projekt i përditshëm që vjen për t'ju kujtuar, se gjërat më të bukur në jetë janë ato më të thjeshtat, kështu që është shumë e thjeshtë për ta bërë ditën tënde më të bukur. Një fjalë mirë, një përqafim, një foto e bukur, një vakt i mirë ushqimi, një dhuratë e vogël që mund të merrni, është shumë e shumë. Do mjafton që në thelb të vendosësh ti ti jesh një njeri i mirë dhe gjërat e bukura që të bën që jesh ti vendosësh të parë në listën e gjërave që duhet bësh. Domethënë kaq e thjeshtë është në thelb. Mos harroni të qëndroni me ne në rrjetet tona sociale, ne jemi në Interval Benja, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin interval.pl dhe mezi po presim pjesëmarrjen tuaj aktive aty. Mos harroni të bëni follow në inlife.pl, është gjithashtu shumë e rëndësishme dhe mos harroni t'i bëni vetes dhuratën më perfekte për të gjithë të rinj. Ku do ndodhet, në cilin do qytet të Shqipërisë? Vodafone Albania ka rezervuar një super mega surprizë për ty, që quhet Youth App. Domethënë mjafton ta shkarkosh në smartphone-in tënd dhe duke u bërë pjesë aplikacionit më të çmendur që ekziston për të rinj, është për ato që guxojnë, që e duan që këtë periudhë jetës ta mbajnë mund gjithë jetën, që kanë përshtypjen kështu janë të rinj, të paktën ato që njohun, gjithë kanë Youth në telefonin e tyre dhe çdo ditë marrin dhurata. Aktualisht mund të krijosh dhe paketën tënde të preferuar. Mjafton të futesh në Youth, të kombinosh minuta, mesazhe edhe internet edhe të fitosh deri në 10 gigabyte bonus, kështu që nuk besoj që do kishte ndonjëri që do t'i thoshte jo gjithë këtë veprim apo kësaj dhurate. Në të paktën të rinj nuk besoj se është momenti më i bukur i ditës kur na shtohen ca gigabyte në smartphone, që gjithmonë dim se si ti përdorim dhe gjithmonë i shpenzojmë, por këtë jemi shumë të sigurt. Me Selena Gomez dhe Kaigo ne do të mbyllim fan day ditën e sotme. Mos harroni të dhuroni shumë dashuri. Takojmë nesër. Yeah.